Një ditë më parë, institucioni monetar njoftoi për pezullim 3 mujor të këstëve të kredive nga ana e huamarsve në të gjithë sistemin bankar dhe atë jo bankar. Por si ta kuptojmë këtë vendimarrje? Duke referuar njoftimit, ky moratorium 3 mujor nënkupton që në rast se kredimarsi nuk pagua në afat këstin, ai nuk do të penalizohet. Kjo mas vjen në kuadër të situatës së krijuar nga COVID-19, ku thuajse i gjithë aktiviteti ekonomik është pezulluar. Ndaj shumë qytetar mund mos kenë mundësi pagese në kohë, por Banka e Shqipërisë pritet të zbardhë detajimet se si do të veprohet më tej. Sipas bankierëve, me normalizimin e situatës, çdo kredimarës do duhet të bëjë një marrëveshje me bankën, duke përcaktuar kohën se kur do të paguajë këstet e pezulluara. Opsionet do të varen sipas mundësisë së kredimarësit. Në rast ai dëshiron mund të paguajë brenda vitit, nëse nuk ka mundësi, atëherë do të shtyhet me 3 muaj kontrata e përfundimit të kredisë. Por në çdo rast do të ketë një marrëveshje të re me bankën apo institucionin financiar jo bankar ku është marrë kredia. Banka e Shqipërisë thotë se ka udhëzuar sistemin bankar që të orientojë klientët që kanë mundësi pagese për kredit, të kryejnë ato edhe online nëpërmjet kartave të kreditit.